Kur që e Fole ke kap njerëzit jetën. ka fole njerëzit. Jo, rob të motra se më ka zënë bem fëmija i, nuk o kalamaj që më ka thënë mu, o vlla. Po nuk është Kush, fëmija ama? jo kush, se unë e besoj është si Leo, më po zënë mos be e ka Fabio thënë për i muhabet, rob. S'ka pse me më rrejt, o vlla, Allah, po s'lidhe pse nuk kishe. fole me qësi mu, kozak, si njerëz, hajde takon, Allah. Po na sh, o Fabio, po që me fol me qetësi me atë më Me vlla. kërku takim, e kupton? Tamam. Po s'le takime jo vlla. Që kush është ai? Kush është për takime, por ata hallesh rob. Atje ku do Ora, ke moderator këtu, vlla, pse i le këta legenat me çaj? Kush e nalë 12.000 vetë, o Fabio. Po ama po që dy tre veta janë, dy tre kalamaj. do mash karin ti dhe Gucci. Aja, që na më marrë me ta, o kozak, a ke po është me probleme për zotën e ma. Po mi më kusha nuk e ka i rob me i thënë vlla, me i folë vlla, se edhe unë kur kam bënë i gabim. Zotën vlla, rob, mbrapa i ka djetë E një. them drejtën, kemi qenë i Po natë. si më vlla tani me burr, me e kap vlla, kush e ka ky që shaka mileti nga robët e nga familja vlla. Ka sha gjysmën e Shqipërisë. O, kozak. Atë natë që ishim këtu live, unë ti Olzi. Po. A që atë natë ka një sherë? Kur atë natë? Mu atë natë që ishim këtu, para një tre muaj. Po jo vlla, po isha, jo mër kam qenë live këtu net me ty të bë muhabet. Ma Kemi kishte qenë shajt unë, nusen ti, gjithë Olzi. natën, o Fabio, gjithë natën, ishte çun mjes, ma kishte shallë gjithë mjesin edhe gjithë drekën, o vlla. Çohem nga gjumi, se as nuk na i dërgon e njoni video të bërë, se qa do dërgoj video i tu u sha nga familja, nga rob me të nis videon, a kupton? Nuk ka, nuk ta nis njeri. Më bëdi u kalamajt, nisu për firë, nisu për firë. Me ngju ju Po ku të shkoj unë Fier? Ç'pun kam unë me shku në Fier? Se karja mund të shkoj nëpër vene ku do ai. Kur ta kapër, ç'pun kam unë në Fier me shku me kap Mirë, e Gucci. mirë, se vetëm shet. Kur dali Gucci, ke për ta pa, a do kapet, a s'do kapet. Ka shumë hasëm Gucci. Do bashkohem me gjithë hasmit e Gucci, dhe do t'i qi rob Gucci. Qa të ketë hasëm do i bëj vëllezër. Ko strateg, bro. Po ço me bër? Do të më bashku me hasmit o vlla. Pak njeri, pak tjetri, pak tjetri. Ço me bë? E nxjerr në account. Pushoni, e pushoni ju firë, firë, si ku ka gjithë fisin firë, po pushoni e. O kam tan fam tan fisin e tan familjen i kam fier nga fieri deri në Saran. Unë është mos shkoj punë aty, atje ku s'duhet, se po shkoj atje, pastaj balla drejt ka me mundi. O Fabio, Ja. vete ka të rrujt bythën o vlla, se si ka ra kush në qafë, o vlla im, se nuk gacmoj njeriu. Unë shoh hallet e mia. Më ka sha grun shtatzan, o Fabio, pa i pas as hak as hile, o vlla. O vlla, nuk shaj tjetri i kot mër Fabio, në punë vet. A kupton, okej, të kam bëj gjë, më shajte vari karin, okej, kisha unë gabimin. Valla, tu janë çmen njerëzit më plak, të kemi diskutuar 100 herë, s'kemi gjë. Po mi, po jo Zoti, kot më Fabio, po të sha tjetri tani. Okej, më shaj mu. Çmen o vlla njerëzit. Po nuk shajnë femra shtatzan o Fabio. Nuk shajnë femra Po, shtatzan, se jo, edhe mu më vje keq me më sha jo, kush jo, grun se. jo. Si ta shohën grun time duke qajt në shtëpi për muhabet e TikToku, normal do thush ti mos u merr me TikTok. Vllai, po unë këtë rrugë kam zgjedhur vlla. A kupton se unë hyj këtu varikarin, unë nuk shaj njeri. Kujt llogari se ç'a bën a ç'a s'bën. Po jo se ka dhe njerëz që thonë nëse s'do me u shajt mos u fut. Tani me pa dhe unë familjen time tu qajt për se më sha Gucci, nuk më vjen mirë, rob mik menja. Normale Apo më vlog. Për zotën kjo audiencë ato jau hangër këtë njerëz se kanë lujt mendsh të tonë përgjithësi, po hama. O vlla, po audienca 5 minuta më është vlla, këtë gjë nuk e Po kuptoj. për zotën po. 5 minuta, është kaloj 5 minutë që, ja, u mlodhën me sekonda 18.000 veta. Ikën, mirë Po po. jo, normal, e kuptoj çfarë thua, ashtu është. Ashtu është, e vërtet. E mos kujtoni se do të fitoni lekë ore, të shaj tjerë, se do të bëni të tjera. Arono, të lumt kari që e pas ke kapi, Po, er. Po jo, po, ama se kam vlog, kam vlog. Vdek familja kusho, nuk më vje keq, por rëp ma kanë thënë informacion të saktë që e ke kap dhe më ka zënë be fëmin burri uj. Nuk më rrej ai që më Pa rrejt, pa rrejt. Më vdek familja nuk më ka rrejt ai që më ka thënë për kokë çunit. Ai jo, se s'të kalama o kusho. Po thash, është si me më rrejt Fabio, po më ka rrejt Fabio që të zej Ai be. ka sa është e vërtetë që po ashtu, po ta punë me në kadal kadal takohet na spim kafe. A të ka shati o kusho? Sa më ka bërë, më ka me pa shaj, po. Të ka sha dhe ty, ja. Edhe e ke, e ke fala. Po me rob shtëpie ty, Jo, unë të njoh po, për çunë që s'kam s'ke fal, tani se ngjasi ku po të bëjnë trik. Unë të njoh për çunë që s'ke fal në një më vëlla. Si e ke Jo, falësh? vetëm intrigë, kjo kjo është. Ti pa kjo u është lage, intrigë. o vlla ti, o vlla. Jo, nuk është intrigë, është dallavere. Jo më me rob shtëpie ti. O vlla, po ti fale, unë nuk po të them, mos e fal. Po jo pa u lag. Pa u lag mos ja shi motrën. Me rob shtëpie, unë un jam dakord ta falesh. Jo pa pa u lag i çik. Je intrigant, po s'jam intrigant, unë po i them të vërtetën, o vlla që O vlla, e kam kam bërë unë gabim me Fabion. Po, po. Kam marr peng, e kam la 10 fish. A kupton? Edhe më ka fal pastaj. Ato ka ka thënë, fal. Po, po normal, Po, po, është okay. plus ai. E lem thot. Edhe në rregull. Kurse ti je minus o kush? Ti je minus më vdek familja. Është minus o vlla. Ti je minus më vdek shqiptar. A ka dal mirë, okej. Që që ti jesh 2 me 1, të paktën ai është 2 e 0. Që ti jesh 2 me 1, ai duhet kërkoj falje në publik, me thënë Aron, me në sy, 1 milion herë më fal, në gjunjë të ulem. Edhe unë me bo gabim me ty dhe me Fabio, them Aron, Fabio, i ulem në gjunjë, më fal. A kupton? A, a, Çashtu e fal tjetrin, me rob shtëpie. TikToku që është bordello me çajt me vlla, nuk ka nuk dy të shta një ju kot me vlla. Se marr vesh do të kam psu. A nuk e sha Semin o vllai? A nuk e sha Semin për ditë? Kush? Po ai o Ja, vlla, se i libe vlla, o vlla im. Tani, me më dhënë ti mu buk, nuk sha e tjetrin nga robt kot. A kupton, pa arsye. HB, ka dalë të sha HB, që prej HB-ve është njof ai legend që po hap buk sot e kësaj dite. Ka dalë të sha shokët e vet, pa i bo asi gjo. Do thush ti në një që merret me TikTok, hajt se u sha se u kap live. Po ata s'kan as TikTok, o vlla. Po për shkak ko kon I ka shajt ata çunat kot, me rob shtëpie. I, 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 i ka shajt shokët e vet legeni. Se ata po e kapën kanë për ta pallu dhe ata. Po e zun me rob shtëpie ta tregoj unë se Se marr vesh do të kam psu. A nuk e sha Semin o vllai? A nuk e sha Semin për ditë? Kush? Po ai o vlla, se i libe vlla, o vlla im. Tani, me më dhënë ti mu buk, nuk sha e tjetrin nga robt kot. A kupton, pa arsye. HB, ka dalë të sha HB, që prej HB-ve është njof ai legend që po hap buk sot e kësaj dite. Ka dalë të sha shokët e vet, pa i bo asi gjo. Do thush ti në një që merret me TikTok, hajt se u sha se u kap live. Po ata s'kan as TikTok, o vlla. Po për shkak ko kon I ka shajt ata çunat kot, me rob shtëpie. I, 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 i ka shajt shokët e vet legeni. Se ata po e kapën kanë për ta pallu dhe ata. Po e zun me rob shtëpie ta tregoj unë se se lejnë ata si i ka sha shurë. Në boc kanë me e lënë ata. Po veç mos e kapshin. Me shokët, me shokët zjemi gjithë. Kanë për ta myt ata i shpitër, kanë për ta rrjep kur ta zejnë, atë best friend. Ka prem bes shokët e vet që kanë neta, kupton? Edhe thot unë kështu, ti je spiun, o vlla, ti, ti del spiunon live, ti je spiun publik, a kupton? Za Karoni është minus. Aroni Ah, më vdek minus. motra, o minus, o kusho, me rob shtëpie, la mua. Nënë e motër je minus për arsyen se unë me rob shtëpi unë se kam ditë që të ka sha. Po me të sha ty e me e fal ti, rob të shtëpisë unë të njoh ti, po që fal, pa u lag nuk fal ti o vllai. Me rob shtëpi. Mundësia sa e punë. Se me mundësi më kush se do të më bashku forcat rob. Do kozak, të të tregu të vërtetën. Më vdekshin rob, të po si pa u lag, nuk si shpëtoka ai pa u lag. Pa prit pak se do të më u lag pak o bishe. Se të ka sha se ti nuk e sha në një këtu. Me rob, s'kam gjunë e jerë, nuk e sha në një. Ja i shoh. Ti s'ke sa është një bishe, po kush të ka sha, ti i ke kap krejt, me këtë, paktën ky duhet dali pu, publik me të kërku në gjunjë falje. Kërku falje, se më bëj kodisim apo shava shabu. Si s'të ka sha, rob, si, nuk të ka kërku falje, në publik. Si është kjo? Të ti se ke sha, më vëlla. Je intrigant, s'jam intrigant më bishe, po jam të i thënë. James Bondi është Unë e kam hasëm atë. Tani unë un, ku ta gjej ta kem Aronin me vete. Ku ta gjej ta kem këtë me vete. rob. Ku ta gjej këtë ta kem aleanca ime me Aronin. Ku kush s'ka thënë të fjalë si thu këtu? Me rob shtëpie ma ka thënë i rob i sigurt, info. Për kokë familjes. Po nga e disha unë? Të betohemi të më lënë pa fjalë, se shkret jonë, më mrenë, s'ka me kuj me i bon zë prej këtu. O vllai, unë po të them, kam info, ko s'kam thonë unë dhe me bythën e dreqit. Ke bo ti nëse di më dho, se s'kemi rujt, po. Me rëp shpije i ka bë, o Fabio. Zaku ti vetë informacioni i parë. E rëp shpije, më thuj qa, më thuj një informacion që do, për një rëp. Pa e njoftun hiç, më vdek motra për i orë. Kush e ka bro? Vesh Kush e të futem ka, bro, laptop. Kennedy? Kennedy, kush e ka bro atë presidentin e Amerikës Federo? Illuminati. Flasim këne e kusho. Rëp të motra, duhet ta kem aleancë këtë Fabio, këtë Aronin. Është fiks për këtë punë. Do të në madh jetë nuk je djalë i keq, po sa. E, e di pse më pëlqen o ti Fabio ky? E di pse më pëlqen ky Aroni? Të është më rrës shpi, sa të më rrësin atëherë. E di pse më pëlqen Aroni o ti Fabio? Them të vërtetën. Vetëm se ka i tip o bishe që të qepet me bukë me vete. Vetëm kët vetëm kët i, i pëlqej Aroni. Thuj, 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 tash Aroni. Plaku nuk kapen, nuk kapen njerëzit tu. Jo, jo, vlla, ky. Më vdeksin rëp të Fabio për kët, ja japi dorën, Po vdek kozak, se ti familja. veshesh, Ai them se ti veshesh atletësh për se ti veshesh atletësh për ka zot me hek po kër punë. Jo Nuk me të thonë po iku i herë. O Fabio, ky nuk të qitet po të qet. Më vdeksin rëp të shti. Mua drejt, ta themi.